Përshëndetje dashurmiq dhe mirëseerdhë këtë mesdit në studion e emisionit Pajgjurm. Dhe sot emisionin e nisëm me një foto, dhe kjo është fotoja e Brisilda në Gjipi dashurmiq, 23 vjeçarja e cila humbi jetën këtu në Shqipëri. Një foto që nuk e harroj kollaj nga gjitha raste që kam trajtuar në studion e emisionit Pajgjurm. 23 vjeçare dashurmiq rezulton të humbur për familjen e saj që prej nëntorit të vitit 2022. Nëna e kërkoi në të gjitha institucionet shqiptare duke bërë denoncim edhe në polici, vajza u gjete pa jetë. Në fakt, një aksident, kështu u tha nga policia, që kishte ndodhur në datën 14 shkurt në orën 5 të mëngjezit në autostradën Tiranë-Durrës. Por, trupi qëndroi në morgun e qytetit të Durrësit për 53 ditë, sepse ende nuk ishte identifikuar. Me anë të prokurorisë, policisë, institucioneve, po padyshim edhe nëpërmjet programit Pajgjurm, u identifikua dhe ishte 23 vjeçarja që kërkohesh nga familja e saj, nga nana, babai, nga djali i saj 6 vjeçar. Ndërkohë që kanë kaluar 6 muaj dhe nëna e saj Merita ende ka një plagë në zemër për të mësuar të vërtetën e të biesë saj, si ndrojet ajo këtu në Shqipëri, çfarë kërkonte vajza në orët e para të mëngjezit poshtë një ure në autostradën Tiranë-Durrës. Pyetje të mëdha të cilat ajo ka vendosur të udhëtoj nga Franca dhe të vi në studio në emisionit Pajgjurm. Me mua në studio, Merita Nexhipi, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje dhe ta. Në krah kemi juriste Nexhi Beshiri, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje dhe ta. Unë duat të të përqafoj dhe të ngushëlloj dhe nga kjo transmitim live. Faleminderit. Ngushëllime. Do ulem dhe të vazhdojmë bisedën dhe intervistën, sepse ne kemi pasur komunikim të dyja së bashku për gjatë kësaj kohe. Edhe të falenderoj shumë, Adeda. Të falenderoj shumë nga zemra. Nuk e di, bashkë e filluam, them bashkë të mbarojmë deri në fund. Dhe shumërita ke brenga të mëdha në zemrë si nën, se nuk e beson versionin që dha prokuroria. Absolutisht jo. E qytetit të Durrësit. Jo, kam shumë dyshime dhe mija dhe nuk mund të bëhet një procedurë kaq e shpejtë dhe ai të bëj 3 ditë burge dhe të dali sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Dhe kam shumë dyshime të tjera që dua ti zbuloj si prind çfarë ka ndodhur në atë kohë, në atë periudhë çfarë ka ndodhur me Brisildën. Pse Brisilda ishte në atë orë aty? Kush e çoi Brisildën në atë orë aty? Diçka ka ndodhur. Dhe këtë dua ta zbuloj me polici, me të drejtën e një prindri. Ju keni arritur të merrni dosjen e vajzës dhe ta lexoni çfarë është shkruar, sepse nga informacionet që ne kemi marr, ato kërkimet që kemi bër, është shkruar një aksident ku autori ka fituar pafajsinë. Po. E ka fituar. Po. Dhe sot është i lirë. Është i lirë. Fajtori është bërë viktimë. Ai është i lirë dhe vajza ime kalbet kur një person 68 vjeç është jeton akoma. Po sepse kshu është Shqipëria, nuk del kurrë drejta. Aksidentin e ka kryer një 68 vjeçar. 68 vjeçar dhe unë kurse kam takuar as për ngushëllime nuk na i ka dhënë, si jena mbi të gjithë njerëz, jena prinda i prindur, si do që ishte aksident, ndodh mund të ndodhë çdo kujt, po një ngushëllim familjarëve mund t'ja japësh, jena njerëz mbi të gjitha. Po se ka bërë. Unë nuk ja fal, nuk dua t'ja fal këtij personi. Nuk dua t'ja fal në momentin kur ka bërë aksidenti dhe shteti e nxjerr mbas 3 ditësh edhe si ta them, e deklaron të pafajshëm, këtë nuk mund t'ja fal. Rita, çfarë dyshoni ju? Sepse ju keni ardhur shpeshherë përgjatë këtyre 6 muajve në Tiranë, keni folur, keni diskutuar me avokat, keni një avokat tashmë po, familja juaj dhe keni vendosur t'i drejtoheni dyerve të gjykatës për të mësuar dhe për të zbuluar të vërtetën. Çfarë dyshoni? Dyshoj në momentin kur është bërë ajo buja e madhe bashk, se ajo e bëri që të zbulohesh dhe në momentin kur është mbar vesh, domethënë që viktima ishte në morg, atëherë kanë filluar domethënë të bëjnë ekspertiza, të kërkonin më shumë. Dhe kur shkum ne për të mbarur dosjen, takum prokurorin edhe i tham, duam dosjen e vajzës. Jo, po nuk e kena akoma. Imagjinojmë pas 2 muajsh, vajza
ishte në morg. Ju çfarë keni bër 2 muaj? 2 muaj vajza në morg, ju s'keni bër asnjë lloj procedurash apo si thën, nuk e di. Akt ekspertimi. Ekspertim të çështjes. Nuk kishin bër akoma. Prova të ndryshme apo. Sepse duhet theksuar në këtë moment që aksidenti, sipas njoftimit të policisë që ka dalë mëngjesin e datës 15 shkurt, ka ndodhur në orën 5 të mëngjesit, pra që e kapte data 15 shkurt pa. Dhe trupi ka qenë i pa identifikuar dhe për 53 ditë trupi ka qenë në morgun e spitalit të qytetit të Durrësit. Po. Dhe 53 dit nuk është bërë asnjë gjë. Asnjë gjë. Kanë pritur momentin kur është bërë buja dhe kanë filluar të bëjnë ekspertizën dhe pastaj kur ne kur e kërkonim ditë për ditë shkonim, unë kam qenë shumë në gjendje të mirë ta kërkoja, po familjarët e mi, e qartë. Dhe ato nuk e hipnin në dosje. Jo po s'ka ardhur akoma, jo po s'është bërë akoma, jo po si mund thuash ti që kjo ekspertizë nuk është bërë akoma 2 muaj fëmia në morgë dhe ju se keni bërë akoma ekspertizën? Kjo nuk është normale për mua. Nuk është normale. Çfarë shteti është ky që nuk bëka dot një ekspertizën e një viktime? Si bie kjo? Edhe nëse është i pa identifikuar zonja Nexhi, duhet bërë. E para doja të sqaroj diçka më tepër se sa tha ju Odeta. Po. Rasti i Meritës është një rast shumë i njohur në publikun shqiptar. Bori një bujë shumë të madhe, por arsye madhore, sepse Merita ka humbur një vajzë 23 vjeçare në Shqipëri, Brizildën, e cila është nën e një djali 6 vjeçar, por që nuk jeton më si pasojë një aksidenti të ndodhur në autostradën Tiranë-Durrës. Natyrisht, kur Merita e ka marrë vesh nga kjo studio, lajmin e humbjes së vajzës së saj, vdekjes së saj, ka qenë një shok i madh, edhe shqiptarë që kanë ndjekur emisionin pa gjurmë, krahas mirënjohjes që ky emision u bë shkak që të zbulohej që ku ndodhej trupi i Brizildës, njëkohësisht momenti i dhënjes së këtij haberit keq, ka qenë shumë tronditës jo vetëm për familjarët e Brizildës 23 vjeçë, por njëkohësisht për gjithë opinionin shqiptar, sepse prindrit gjën më të shtrenjtë në jetë kanë fëmijët, po ndoshta edhe ty të ranë në qafë, pikërisht ju Odeta, me idenë që pse ja tha direkt. Doja ta thoja këto për t'i dhënë rëndësinë e duhur sot, që për të vlerësuar që Merita ka qenë ajo që e ka falendëruar këtë emision, se në sajt e emisionit pa gjurm, në mos gaboj këto thatë Merita, policia u detyrua që të identifikonte diçka për një trup që kishte 53 ditë në morgun e Durrësit. Edhe dhe që mbushej afati që do kalon të varë pa emër. Të shpallej, do më thonë, të varrose pa emër. Kështu që ka qenë një moment shumë i rëndësishëm dhe Merita ka shumë të drejtë, kur sot në këtë studio thotë, si ka mundësi, kishte 53 ditë në morgë dhe nuk kishte bërë akti e këtë spertimit, autopsia, ishte një aksident që ishte lajmëruar, a kishte dosje si ndodhi, vendi i ngjarjes, makina që kishte goditur, ku gjendesh trupi, në që pozicion, si u lajmërua policia, kush e lajmëroi. Pra ka patur një sër gjëra që deri për 53 ditë do ishte krijuar një dosje. Aq më tepër që policia pas ka ndalur një person, e ka mbajtur 3 ditë dhe e ka lëshuar. Më lejo ta kujtoj edhe një herë të lexoj pikërisht deklaratën përshtyp që ka bërë policia, pikërisht të datën 15 shkurt 2023. Ende nuk është identifikuar kufoma e gruas e cila u aksidentua me vdekje ditën e djeshme, thot, rreth orës 5 të mëngjesit. Kufoma gjendet në morgun e spitalit rajonal të qytetit të Durrësit. Aksidenti ndodhi në autostradën Tiranë-Durrës te mbi kalimi i Flakës. Viktima ka qenë këmbësore dhe nuk është par nga drejtuesi i autoveturës Dhimitër Ristani, 68 vjeç banues në Tiranë, i cili ka aksidentuar gruan. Ka qenë po ai që e ka transportuar në spitalin e Durrësit dhe jo si rezultati plak dhe si rezultati plakëve të marra ka ndruar jetë. Ndërkohë është njoftuar policia e cila ka kryer veprimet e saj dhe është mësuar që aksidenti ka ndodhur në anë të rrugës teksa gruaja po ecte e vetme në këmb. Unë shtroj pyetjen. E para njerë që është detyrimisht, është ligjore, po? Që kur ndodhë një aksident nuk lëvis askush nga vëndi.
lajmërohet me njëherë policia, dhe policia duhet shikoj vëndin e ngjarjes si ka ndodhur. Ndryshe nuk nxirren kur të vërtetat. Qofse lëviz makinën, lëviz trupin e viktimës, ti nuk arrin dot në zbulimin e asaj që ka ndodhur. Pra nuk arrin dot tek e vërteta dhe drejtësia, gjën më të shtrenjtë ka të vërtetën. Askush nuk ka të drejtë të lëvizë makinën. Ndryshe penalizohet edhe më shumë në përfundim të çdo gjykimi të çështjes që lidhet me një aksident. Kështu që nuk e si e merr ti trupin e viktimës. Jo. Policia duhet lajmërosh policinë dhe duhet të vijë. Vjeçari ka marrë trupin. Tjetra. Dhe tjetër çfarë më bën përshtypje? Një vajzë 23 vjeçë, në orën 5 të mëngjesit. Pikërisht afër një ure, çfarë bën? Vetëm ka qenë? Ka qenë e shoqëruar? Si ka mundësi në 5 të mëngjesit lëvizë, është momenti që po gdhin. Ka fjetur, ku ka fjetur, me kë ka qënë? Si ka mundësi, ka mundësi që një vajzë 23 vjeçë të guxojë të eci në autostradë vetëm? E vetëma. Prandaj dhe ka të drejtë familja që shqetësohet, cila është e vërteta e kësaj ngjarje. Çfarë po ndodh, ka kaluar tani, po mbushet 6 muaj kanë kaluar, atëherë çfarë konkluzionesh ka arritur prokuroria, policia që ka patur dosjen fillimisht dhe pastaj prokuroria. Ndoshta meritës i kanë kthyer, i kanë dhënë ndonjë përgjigje, nuk e di çfarë të kanë thënë në prokurorinë e Durrësit për këtë rast. Jo, un kam qenë para 40-at kur i kena bërë 40-at e vajzës. Kam takuar prokurorin, pastaj çështja nuk e kanë marrë seriozisht, kërkimet e vajzës nuk janë marrë absolutisht seriozisht, kanë qenë votimet në atë kohë, ka qenë rrëmuj në atë kohë. Edhe jo, s'ka lidhje kjo aty. Po un secili është në detyrën e vet, s'ka lidhje me zgjedhjet. Kur kam shkuar atje, ai më ka thënë se ai secili ka marrë dosjen fillimisht sot, nga informacionet që kam nuk është më. Jo, është pushuar. Është pushuar nga puna. Po. Dhe ka ardhur një tjetër prokuror që ka marrë dosjen. E dashur Merita, dua të të pyes, ndoshta ti nuk e që në gjendje për të kërkuar dhe për të bërë investigime, por familjarët e tjerë këtu në Tiranë, në Shqipëri që ke bashkëshorti, keni arritur të zbuloni nga nëntori kur ti humbe kontaktet me vajzën, ka qenë data 22 nëntor. Po. Dhe zbulove vetë që në dhjetor vajza kishte hyrë në Shqipëri. Nga sistemi Teams pa. u vërtetua që vajza kishte hyrë në Shqipëri. Nga dhjetori deri në 14 shkurt që ndodhi aksidenti, duke u kthyer data 15. Ke arritur të mësosh ku kishte qëndruar Brisilda? Jo. Në një person që jo, asnjë informacion. Asnjë informacion. Fare. Ti ke deklaruar në të studio që ne nuk kemi lidhje me qytetin e Durrësit. Jo, nuk njoh njerin në Durrës. Sepse u dyshua fillimisht që vajza mund ishte strehuar në zonën e Shijakut dhe aty jetonte. Po se di, nuk e di kush kanë qenë bashkëpunuesit, nuk e di kush ka qenë rrjeti, nuk e di. Unë s'di asgjë. Ti mendon që mund të jetë shfrytzuar? Besoj se po. Ka një kishte një telefon vajza? Është zbuluar, janë studiuar tabulatet e bisedave telefonike? Jo, nëna ka patur një numër italian kur vajza ka qenë në Itali dhe ku ka ardhur në Shqipëri. Po ka patur një telefon. Po ku ka ardhur në Shqipëri ne nuk e dim, nëse e ka patur atë telefon me vete apo jo, apo ka patur. Po prandaj nuk lëvizet trupi viktimës. Vjen më njëherë policia, shqyr vendin e ngjarjes, fotografon, identifikon të gjitha objektet dhe po të ketë patur një telefon, nga telefoni i saj dhe patjetër që ka patur një telefon, sepse me çfarë komunikonte me njerëzit? Nuk besoj, nuk besoj të ketë pasur telefon. Nëna nuk beson të ketë pasur një telefon. Pa telefon nuk mundet. Se si do orientoheshe në çdo lloj gjëje? Në di, e gjendja e vajzës përpara se të humbiste me nënën, nuk ka qenë fort e mirë. Jo. Ka qenë përdoruse lëndëve narkotike, prandaj dhe nëna dyshon që në momentin e fundit as mund të ketë pasur me vete, se nuk janë gjetur as letrat, as dokumentat. Ajo ka qenë e paisur me dokumenta franceze sepse ka jetuar për vit, është rritur në Francë dhe kur është gjetur pikërisht pas aksidentit që kanë mbritur që e ka gjetur personi dhe më pas e ka çuar në spital dhe policia ka bërë veprimet, nuk është gjetur asnjë lloj gjëje, asnjë lloj dokumenti në trupin e Brisildës, se do ishte identifikuar që në atë kohë, pra as dokumentat ajo nuk i ka pasur. E po që ka më e thellë. Që ka më e thellë situata. Po po, është më e thellë, po po. Domethënë pas ka diçka që është shumë e rëndë se sa një aksident i thjeshtë automobilistik, i cili mori jetën padrejtisht një vajze të re. Ose për pakujdesin e saj, ose për vetë pakujdesin e shoferit, ose mund t'je dhe qëllimshme, do më thënë, është gjëra që ne s'mund t'i themi, familia dyshon, është mirë që drejtësia t'ja shuaj dyshimet, dhe t'i thoj të vërtetën,
Si ka mundësi që s'ka pat dokumenta me vete, kur ajo ishte shtetës e franceze, dhe detyrimisht ka udhëtuar me disa dokumenta të caktuar. Ka hyrë në Shqipëri me dokumenta franceze. Me dokumenta. Kjo është verifikuar tashmë. Ku gjenden dokumentat e saj? Po telefona, si mundet ka komunikuar, është lidhur me njerëzit caktuar. Deri në çdo moment ka patur një numër telefoni që është biseduar. Dikush e ka parë që ka qenë diku. Nga ditori deri në shkurt i bie 3 muaj po, pra, që vajza ka qëndruar në Shqipëri. Dikush e ka parë. Natyrisht që policia e cila e ka lidhjen me komunitetin dhe që duhet ta ketë shumë të mirë, duhet kishte marrë dhe informacion shumë herë më të plot se ku ka qëndruar, me kë ka qenë lidhje, ku ka qenë ditët e fundit ose 2 muajt e fundit ose gjatë gjithë periudhës që ka qenë në Shqipëri. Kanë disa gjëra që duhen verifikuar. Gjithë të cilën prandaj, Merita ka marrë mundimin dhe ka ardhur në këtë studio televizive, pikrisht për dyshimet që ka se nuk beson që ka ndodhur një aksident. Unë këtë e kam dyshuar që në momentin e parë dhe prandaj jam sot këtu. Këtë të vërtet e dua dhe unë t'jam e qetë se çfarë ka ndodhur vërtet. E dua pa tjetër një thjesht të di çfarë ka ndodhur, se për atë gjën që iku, unë nuk më bëja zgjë. Ajo iku dhe në la, po dua një të vërtet, të zbardhe të vërteta dhe unë si nën të jem e qetë. Jena prinder të gjithë dhe me një mister ka ishtë ma nuk mund të jetoj dot. Katër kërkesa që i drejtohesh prokurorisë në përmjet avokates tënde, për dyshimet që ke pikërisht për atë që ndodhi vajzës tuaj, e cila u paraqit si aksident, por ti nuk e beson se ka ndodhur aksident. Së pari, për ta diskutuar edhe me zonjën Nexhi, që është njëse e mirë edhe e ligjeve në vendin ton, rezulton, thot pikërisht avokatja e familjes në Xhipi, se nga kopja e akteve të vëna në dispozicion nga prokurori Bledar Bejko, a i ka qënë prokurori parë që ka patur dosjen, mungojnë fotografit nga vëndi gjarjes. Pra nuk ka patur asë një fotografit nga vëndi gjarjes dhe nëna thot unë nuk e di ku ka ndodhur aksidenti. Pra nda e thashtë që në fillim që s'kishtë pëse të revizaj viktime. Të gjitha ta që kanë patentën të drejtën e qarkullimi, lejën e qarkullimit, e din shumë mirë, një ende me kodin rrugor, që në qosë ndodhë një aksident, ti s'mund të lëvizësh. Do njoftosh policinë. Regjia po na njofton, në përmjet të saj video, aty ku është aty fa e lules, aty ka ndodhur aksidenti. Nuk e besoj se është aty. Nuk e beson. Asë njëherë. Sepse gjithjon bazohem nga institucionet. Jo, nuk është aty. Prokurori dhe policia, pikrisht aty dyshohet sipas tyre që ka ndodhur aksidenti. Aty un kam shkuar nga afër, aty nuk ka asnjë goditje, asnjë gjyska. Aty nuk besoj se ka ndodhur ngjarje. Pastaj vetë ata e kanë deklaruar, një herë thonë se është aty, një është më poshtë, një është më lart. Domethënë vendi i sa ku nuk e di ku ka ndodhur. Dhe nëse do kishte fotografi, o pra. Do diesh qartë dhe vendi se ku kishte ndodhur aksidenti. Këtë gjë kërkon nëna dhe ka të drejtën e plotë të drejtohet pikrisht prokurorisë që pse në dosjen e vajzës saj mungojnë fotot nga vendngjarja ku ka ndodhur aksidenti. Ndërkohë që më fal, mund të shtojmë një gjë. Patjetër. Që edhe në rast se ndodhi, domethënë si thuaç ajo shkelja e parë që e mori viktimën e hoqi që nga rruga dhe e çoi në spital, përsëri ka kamera, domethënë dikush ka kaluar, do i verifikuar që ishte pikërisht aty vendi që ndodhi aksidenti po, apo jo. Prandaj me të drejtë avokatja ka kërkuar që të verifikohen edhe këta nëpërmjet kamerave sigurisë se tjetër, se ku ka ndodhur. Ndërkohë që avokatja e familjes kërkon që të bëhet një akt ekspertimi i ri. Dhe ajo ka zbuluar se personi i cili ka deklaruar që e ka kryer aksidenti 58 vjeçari, në deklaratën e parë, në momentin e parë të datën 14 shkurt, ka thënë tjetër version dhe më pas kur është ripyetur nga prokuroria e Durrësit ka thënë tjetër version. Policia unë theksova, deklaratën e parë ka dalë që aksidenti ka ndodhur në anë të rrugës, ku gruaja po ecte e vetme, ndërsa 58 vjeçari, thot avokatja, është prehur që i ka bllokuar rrugën dhe madje pas aksidentit, disa minuta të tëra është bllokuar edhe autostrada, vendi ku ka ndodhur aksidenti. Pra bie në ndesh dy deklaratat e 58 vjeçarit. Unë dyshoj që nuk ka qenë 58 vjeçar, 68 sa ka qenë ai, nuk e di. Nuk besoj se është ai. Besoj se mund të ketë qenë i biri dhe ja, ka ndryshuar rolet, si mos të dalë e vërteta. Unë besoj ashtu. Nuk... Makina ishte në pronësi të kujt?
Nuk e di, makina... Atër është zbuluar, sepse nga folur me avokatën tuaj, dhe është zbuluar që makina ka qënë në autorësi të djalit të Dhimit Ristani. Dhimit Ristani ka dërguar se ka qënë ai në automjet momenti që ndodhi aksidenti, ndërkohë që makina është e djalit të ti. Dhe ju dyshoni që... Ka qënë i biri. Dhe babai... Ka marrë për si për ngjarjen. Aksidentin. Nuk ka rrugë tjetër, sepse nuk përputhet asnjë gjë. Deklaratat nuk përputhen, atëherë personi që bën aksidentin është i qartë me veten. I tregon që ka ndodhur kjo në momentet të policisë. I tregon qartë pa gabime. Ai thot një herë e kam bërë këtu, një herë aty, nuk është i qartë me veten dhe një person që nuk është i qartë me veten nuk është ai. Sqarojmë, thot avokatja, që në vendin e aksidentit nga kyçja e bërë nga ana edhe e zyrës së avokatisë, ndodhet një pjesë rruge pa trafik ndarëse, ku dyshojmë se goditja e viktimës është bërë pikërisht aty. Pra se është kjo? Pra i bie që nuk është kjo. Pa shikon pra? Pikërisht të pamje që ne i kemi xhiruar. Nuk është kjo pra? Në prill momenti që ndodhi kjo ngjarje. Ndërkohë, kjo është situata e dashur Nexhi. Kjo nën ka arritur të zbuloj të gjitha këto gjëra, ka dyshime të forta. Është një drejt ligjore e familjes po? Që të kërkoj që të shikohet kjo çështje. Në qoftë se do të ishte identifikuar që në fillim, se cila ishte viktima, ashtu si që ka ai që bën në aksidentin, ka të drejtën që të ketë përfaqësuesin ligjor, po? Një avokat në gjyqë, ashtu do kishte drejtën dhe merita familja e saj, por merte një avokat dhe që të këmbgulte me të gjithë të drejtat për të mbrojtur interesat pikërisht të viktimës. Duke insistuar se kush është fajtori i këtij aksidenti, natyrisht duke kërkuar dhe dëmshpërblim e të tjera me radhë. Por në momentin që nuk është identifikuar viktima, natyrisht e gjyqi ka qenë më kollajt. Domethënë gjyqi i autorit të aksidentit ka pas kohën e duhur. Sepse domethënë fakti që dhe janë shtrëmbëruar disa thonje, do më të nëna i s'ka patur dikë për balë që të mundet i thoshe jo, kjo s'është e vërtet, sepse ja është bërë kjo, ose kemi indici që nuk ka qenë ky vendi i dur, që makina nuk është pikërisht e babait e tjerë. Sepse nëna nuk ka patur. Të provoj që ka qenë ai autori por, në këto i ngjarjes. Ndërko e thot, e përcakton këtu pikërisht në kërkesë edhe avokatja, që të provohet që është Dhimit Ristani, drejtues i mjetit që ka bërë aksidentin, ose në të kundër të mësohet kush ka qenë. Që ne dyshojmë që duke qenë i biri Florian Ristani, nëse nuk është e mundur marrja e kësaj prove, të bëhet e mundur marrja e tabulatave telefonike për të provuar faktin, ka qenë i djali apo babai. Kjo është dyshimi i madh që nëna Merita ka ardhur në këtë studio se ka qenë i biri, djali i ri që mund të ketë bërë aksidentin dhe jo babai. Të sqarojmë një gjë. Kam shumë se një vit, dy vjet që ka të drejtë dhe viktima të kenë një avokat në çdo lloj çështje. Në më thonë, si shmer ai që akuzohet, që merret i pandehur, ashtu ka të drejtë dhe viktima e në çdo lloj rasti. E qartë. Jo vetëm për këtë rast, në një vrasje, në një gjë tjetër, do më thonë, në vepra penale të ndryshme, ka të drejtë që të ketë avokat. Por në këtë rast, kjo është pak specifike, sepse nuk dihej se cila ishte vajza e cila u gjend në morgun e spitalit të Durrësit. Atëherë në këtë rast, prokuroria është përfaqësuese e shtetit, e akuzës, por natyrisht në këtë rast ajo do të mbroj interesat pikërisht të viktimës. Si mbrojnë interesat e viktimës? Duke shkuar të vërtetës, të drejtës, deri në fund. Kështu që kjo familje do të kishte besim absolut sot që prokuroria e ka verifikuar deri në fund këtë gjë. Çfarë është interesante në këto që po thatë ju tani së fundi? E para njerë që duke hetuar në mënyrë të gjithashme, deri dhe tek autori i krimit, autori i veprës penale, sa do më thënë qofë se nuk ka, si thua, qëllim kriminal, po ka ndodhur rastësisht. Prandaj dhe ne themi autori i veprës penale, kurse kur jemi të bindur të vërtetuar që është bërë me dashe për të shkaktuar, si thua, një viktimë, atëherë i themi me njerë që autori i krimit, do më thënë se, si thua, është i vetëdijshëm për atë që ka bërë në tjetë. Pra, në këtë rast, me çfarë thuhet dhe me çfarë dyshon familja, të cilat natyrisht që kërkojnë një hetim, dhe prandaj është bërë kërkesa që të rihapet ajo dosje, që të rihetohet, në bazë të tre kërkesave që ka bërë avokatja duke shprehur, duke qenë mbrojtëse ligjore e familjes së viktimeve.
në këtë rast mund të zbulojnë shumë e shumë gjëra të tjera. E dua. Po, pra, ta pyet këtë momente... kush ka qenë në makinë? Pse është ndodhur në atë orë vajza përballë makinës, siç thon ata? Cilat janë telefonatat? Mos ka patur dhe vetë ky djalë një telefonat me vajzën? Mos ka qenë të tjerë diku dhe pasaj e ka marrë me makinë, kanë lëvizur. Pra ne e drejta e nënës është që të dyshoj për gjithçka. E drejta e nënës dhe kujdo tjetër. Edhe po të vinte, do më thënë, edhe unë kur dëgjoj një rast, mendja fillon, punon, që çfarë ka ndodhur. Dhe sidomos kur nuk është thënë një e vërtet, njeriu hamëndëson. Dhe çfarë është rëndësishme? Do më thënë, ata që kanë provuar që mos e provoshin, do më thënë se është një gjë jashtëzakonisht e lartë, nuk mund të jenë kur të qetë pa ditur se çfarë ka ndodhur. Dhe kur njeriu e merr vesh se çfarë ka ndodhur, atëherë truri qetësohet. Dhimbja jo se paksohet, po të paktën nuk të lodhin ato mendimet, ato pikë pyetje dhe ato dyshimet pa fund. Që që në uroj që merita ta gjej qetësinë e trurit të saj, jo se do t'i ikë, do t'i vi vajza, po në kuptimi që t'jetë e qartë se çfarë ka ndodhur. Dhe në qoftë se ka qenë një vepër kriminale, natyrisht, drejtësi, dua vetëm drejtësi. Situatë të përgjigjen ata që bën. Nëse ka ndodhur një gjë nga pakujdesia, normal që njerëzit e pranojnë që ndonjëherë në mbrin fatkesi që vijnë dhe nga pakujdesia e njerëzve. Prandaj edhe nëse njerëzit kanë besim në studio televizive, duhet të kenë besimin absolut të organet të drejtësisë. Do të thonë që ato janë për të vërtetën, janë për të drejtën. Këtë duhet të arrijmë si shoqëri. Jo thjesht shoqëria shqiptare, po kudo në botë. Prandaj dhe ka shumë kauza për të mbrojtur liritë dhe të drejtat dhe e drejta e jetës është me kartën ndërkombëtare të drejtave njeriut, e drejta e jetës dhe sigurisë është e drejta themelore numër 1 e njeriu të shmiratuar në OKB. E qartë. Është një drejtë themelore. Ndërkohë, zonja Merita, nuk do të mbaj gjatë në studio. Erdhe për të ngritur zërin, për të kërkuar të vërtetën çfarë ndodhi vajzës. Dua një drejtësi, veç ligjit të zbuloj, shteti të zbuloj dhe drejtësin dua. Të zbuloj thjesht drejtësin, nuk po kërkoj asgjë më tepër, sa jo miku mua, unë atë nuk e ngrej dot më, po të paktën drejtësia të shkojë në vend. Unë uroj dhe shpresoj që të zbuloj. Ata njerëz që kanë pas gisht mbi vajzën time, mbi gjithë këto ngjarje që më bëjnë të dyshojnë, pse duhet janë të lirë? Unë nuk dua që të jenë ata njerëz të lirë, i dua burg, thjesht fare. Të marrin dënimin që i takon. Pik. Nuk mund të lejnë njerëz të lirë dhe ajo të kalbet aty. Sepse ata që kanë bërë krimin të jenë të dënuar sipas ligjit. Kaq dua, asgjë tjetër. Dashur Merita, dua të pyes për djalin e Brisitës, si është? Mos më prek disa gjëra që nuk është mirë. Më bënë disa pyetje. Si kur është një djalë shumë i rritur. Më thotë, mami, qëfar të ishte Brisilda në Shqipëri? Pse i ku Brisilda? Pse më la Brisilda? Atje kam pasur disa psikologë. Me gjatë gjithë kohës që vinin një herë në javë, dy herë në javë, i flisnin një djalit e merrnin. Edhe ja kanë shpjeguar me psikologë, se atje është ndryshe. E qartë. Dhe na kanë ndihmuar jashtëmase, asistente sociale, përkraje shumë të madhe. Është një gjë që këtu nuk arrihet kurr. Dhe kam pasur një mbështetje shumë të fortë. Jemi mirë që ke patur mbështetjen në shtetin francez. Po. Ju keni vite që jetoni atje. Po. Dashur Merit, unë të falenderoj që të pata sot në studion e emisionit Pa Gjurm. Dhe i vazhdojmë të dyja së bashku kontaktet në krah do na kesh. Faleminderit juve, shumë faleminderit dhe faljusht gjithë këto kërkime, mund të ndodhi diçka, mund të zbardhim diçka, se për ndryshe nuk mund të arri vetëm. Bashkë me ju mund të arrim diçka. Ti e the që në fillim me nisëm bashkë dhe ta mbyllim bashkë. Po. Uroj të zbulohet kjo e vërtetë.
dhe nëse vërtet dyshimet e tua vërtetohen dhe ka persona që e kanë shfrytzuar vajzën tuaj dhe nuk ka qenë thjesht një aksident, ata persona duhet të jenë pasekurave dhe jo të lirë. Pasekurave, këtë dua. Nuk mund t'ja fal, nuk mund t'ja fal, se çdo nëna nuk mund të flasë se mirë ajo nën që e provon, mirë ajo nën që e vuan. Nuk kam fjalë të them. Falenderoj. Të falenderoj. Do më presësh, do konsumojmë një kafe të dyja së bashku edhe pas programit. Zyane Xhi, falenderoj që të pata në studio. Faleminderit dhe ju që më ftonin raste të tilla që të mundet sadopak të gjendem kujdo që është në hall kaq të madh. Sinqerisht falenderoj. Edhe të uroj që të kesh kurajë për ta përballuar gjithë këtë dhimbje. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Mirë dashur miq, do ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë do të vazhdojmë misionin ton me të tjera histori, me të tjerë personazhe të humbur. Do tani sërisht me një femër, është Konxhe Ramazani, një 34 vjeçare nga Elbasani, dashur miq, që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 19 maj të vitit kaluar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Konxhe Ramazani, nëna e dy fëmijëve, e cila ishte zhvendosur nga Elbasani drejt Pejës, aty ku punonte si kërcimtare në një nga klubet e natës, ka marrë me vete edhe dy fëmijët e saj të mitur, që kujdesej për ta, por mbrëmjen e 19 majt, Konxhe Ramazani u nis për punë duke lënë dy fëmijët e vegjël në shtëpi dhe nuk u kthye më. Nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj prej datës 19 majt të vitit kaluar. Ne do ndjekim material që kemi përgatitur për Konxhe Ramazani dhe rikthehemi në studio. E zhdukur pa lënë gjurmë që prej datës 19 maj të vitit 2022, Konxhe Ramazani ka alarmuar familjarët e saj, pasi nuk është bërë më e gjallë që nga dita që doli nga banesa. Pas divorcit prej 10 vitesh, 35 vjeçarja nga Elbasani jetonte bashkë me dy fëmijët, vajzën 15 vjeçe dhe djalin 12 vjeç, në Pejë të Kosovës. E reja punonte në një lokal nate në pronësi të një shtetasi kosovar. Mbrëmjen e datës 19 maj, ajo u nis për në punë dhe fëmijëve u tha se do të kthehej mëngjesin e ditës tjetër. Me vete mori dy telefonat celular, si dhe pasaportën, ndërsa la në banesë kartën e identitetit. Për dy ditë, fëmijët qëndruan vetëm në shtëpi pa njoftuar askënd, me shpresën se nëna do të kthehej. 48 orë më pas, e shqetësuar vajza e Konxhes telefonon gjyshen e saj, e cila udhëtoi me urgjencë drejt qytetit të Pejës, atje ku edhe bën denoncimin për humbjen e 35 vjeçares. Policia ka nisur kërkimet, por ende edhe sot nuk ka asnjë gjurmë të Konxhes. Në pyetje nga policia kosovare është marrë edhe punëdhënësi i 35 vjeçares, i cili ka dëshmuar se mbrëmjen e datës 19 maj, ajo ishte paraqitur në punë atë natë dhe mëngjesin e 20 majit ishte larguar, por në shtëpi nuk u kthye më. Familjarët drejtojnë gishtin tek bashkëtuesi i saj, Shkëlqim Peçanki, me të cilin ishte në një lidhje për disa vitesh, ndërsa për policinë ai ka dëshmuar se nuk ka asnjë informacion se ku mund të ketë përfunduar bashkëtuesja e tij, pasi vetë ai prej dy vitesh ishte larguar tek prindrit. Për nën Hurman dhe dy fëmijët e mitur, zhdukja 35 vjeçares mbetet një mister, pasi siç thon ata, ditët e fundit ajo nuk ishte shfaqur asnjë shqetësim. Kjo është historia e Konxhe Ramazani, dashur miq, ku vajza, djali, nëna janë në kërkim të saj. U bëj thirrje, kush ka informacion për 34 vjeçaren, është i lutur të lidhet qoftë anonim me studion e emisionit pa gjurmë. Unë vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, ndërkohë që regjia po na shfaq të gjitha fotot që familja na ka dhënë dispozicion për Konxhe Ramazanin. Ne dua të bëj thirrje gjithë shqiptarëve të Pejës, ata që kanë njohur 34 vjeçaren nga Elbasani, e cila prej vitesh ishte zhvendosur dhe jetonte në Pejë, nëse kanë informacion, le të lidhen me studion e mësonit pa gjurmë, pasi janë dy fëmijët e vegjël që ende nuk kanë një lajm, një informacion për nënën e tyre. Nga historia e Konxhe Ramazani, do të kalojnë në këto momente të historia e Latif Kojku, dashur miq, një 65 vjeçar nga Librazhdi, i cili ka humbur kontaktet me familjen e tij në datën 30 qershor të vitit kaluar, pra vitit 2022, nga Maqedonia e Veriut. Latif
kohë ku u nis për punë në Maqedoninë e Veriut, nuk dihet nëse kanë mbërritur apo jo, por familjarët nga kërkimet që kanë bërë dyshojnë se 65 vjeçari mbërriti në Maqedoninë e Veriut, në një fshat aty ku ishte vendosur dhe punonte si bari dhe humbi çdo kontakti me ta. Do ndjekim një material që kemi përgatitur edhe për Latif Kojkun dhe rikthehemi për sepse është vllai i tij, Bujar Kojku që na pret në një lidhje direkte. Latif Kojku, 65 vjeç nga Librazhdi, ka humbur kontaktet me njerëzit e tij të afërt më datë 18 qershor të vitit 2022, e njëta datë që përkon me gjurmët në sistemin TIMSS. Ai u nis nga Librazhdi me taksi me destinacion qytetin Prilep në Maqedoninë e Veriut. Ky ishte vendi ku kishte punuar edhe më parë 65 vjeçari, i cili ishte marrë me punët në Blegtori. Latifi jetonte vetëm dhe banesën e kishte shumë pranë vëllezërve të tij. Dy djemtë që jetojnë në Tiranë dhe Belgjik janë vënë në alarm pas humbjes së babait, ndërsa njëri prej vëllezërve denoncoi në pagjurm humbjen e tij. Ata kanë kontaktuar jo vetëm me shoferin e taksisë që e shoqëroi deri në Maqedoninë e Veriut, por edhe me vet pronarin Maqedonas në Prilep, i cili u ka pohuar se Latifi kishte qëndruar në stan për 3 ditë deri më datë 30 qershor dhe pasi kishte marrë çantën në krah, ishte larguar pa lënë asnjë adresë. Nga çdo verifikim që kanë mundur të bëjnë familjarët, nuk kanë siguruar asnjë të dhënë konkrete për fatin e 65 vjeçarit. Deri më tani, dyshimet e familjarëve nuk janë as tek shoferi taksisë që e shoqëroi deri në destinacion, por as tek pronari i Maqedonas. I vetmi dyshim që ata kanë është se Latifi shfrytëzohet si bari nga ndonjë person tjetër në ndonjë fshat të largët. Vitet e fundit, ai kishte emigruar shpesh për në Maqedoni, aty ku qëndronte afro 2-3 muaj dhe kthehej sërish në Librazhd. Kjo është historia e Latif Kojku të dashur miq, 65 vjeçari nga Librazhdi, e theksoi që ka humbur kontaktet me familjen që shorin e vitit kaluar nga Maqedonia e Veriut. Do të kemi në këtë moment në një lidhje vllajin e tij Bujar Kojkun dhe e përshëndes. Bujar, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje dhe në këtë moment sapo prezantova historinë e vllajit tuaj, ku po japim dhe fotot me shpresën që mund të marrim ndonjë lajm, ndonjë informacion. Bujar, nuk e di, gjatë këtyre ditve, nëse kam mbritur në një lajm në familjen tuaj? Ne informatizat sakta për vendodhjen e tij akoma nuk kemi marrë. Jemi interesuar në drejtimet ndryshme, në kohët ndryshme gjatë këtij viti dhe akoma nuk kemi një... Një lajm të sakt. Të sakt për vendodhjen e tij. Ndërkohë, nga informacionet e mëparshme, edhe një herë të lutem, dua të ma lokalizosh vendin në Maqedoninë e Veriut ku dyshohet se mund ketë vajtur vllai juaj qershorin e vitit kaluar. Qershorin e vitit kaluar, ai është nisur nga Shqipëria në drejtim të Maqedonisë së Veriut. Po. Dhe distancioni i mbritjes, vend mbritja ka qenë Prilepi i Maqedonisë. Ndërkohë, nuk ka qenë e parë që vllai juaj shkonte në Maqedoni dhe punonte? Jo, ai nuk ka qenë ishte e parë, bënte punë sezonale dhe kthehej. Por dyshimet si dhe ajo që solli tek ne ishte mungesa e gjatë që ai nuk po kthehej. E qartë. Ndërkohë, Po, Bujar, jo, ndërkohë ju keni shkuar në Maqedoninë e Veriut, keni bërë denoncim aty, keni bërë kërkime, jeni takuar me ish pronarin e ti? Po, disa herë kemi qenë në Maqedoninë e Veriut, bile aktualisht bërë biseda që po bëhet një manastir të Maqedonisë. E qartë, ke shkuar e nkas për vllajin? Po. Ndërkohë nga banorët që ke takuar, shqiptarët aty, askush nuk e ka parë, askush nuk e ka njohur? Tani ne kemi patur disa versione që mi janë dhënë mu. Një version është si kur ai ndodhet një fshat më tutje Prilepit. Po? Dhe më duket Sali Beluloski. Quhet fshati? Jo, emri pronarit që gjoja në banë atje të mbërë. Por fshati të lutem. Fshati si quhet? Po? Fshati si quhet? Fshati në Rrecinat nuk e di, do t'jap një informacion dy, se dhe unë nuk i kam informacione të detajuar dhe të sakte dhe mund t'gaboj në emërtimin e fshatit, por pronari quhet Sali Beluloski edhe ndodhet në qytetin e Prilepit.
Sepse... Por, kë ka një stan malor, po? Një stan malor. Djali ti, Altin Kojku, erdhe nga Belgjika, në mënyrë, o për sa fat për këtë çështje, e qartë. Por nuk ka arritur akoma që të binë në gjurmët e ti. Gjithashtu, një informacion tjetër ka qenë për një manastir në Kumanov. Në Kumanov, po? Në një manastir, mbasi këndishtë ritualet evangjaliste të shmitarve të Jehovajt, dhe mbasi mundet, si pas informacionet, si një informacionet si kam mundet jetë edhe një manastir në Kumanov. Ndërko, vla juaj ka qënë besimtar i këti sekti fetar në Shqipëri? Po. Ka qënë? Pra, ai indishte po. Regullisht, le të themi, po. Ritualet apo mbledhjet që bënin dëshmitarët i Jehovajt në Shqipërinë? Po. Është rëndësishme me zitën e sotme që e përmënde këtë fakt, zoti Bujar, sepse për gjithë ata që na ndjekin mund të na ndihmojnë me informacione. Pra, ju dyshoni që vla juaj mund të jetë zhvendosur në një tjetër fshat, në Maqedoninë e Veriut, ku po. Mund të punoj si çoban tek një... Besoj që ai nuk është shqiptar, po. Është Maqedonas pronari, nga mbiemri të paktën. Po, po, ndërsa, dhe... shoferi taksisti që ne kemi beseduar Zumri Bareu, po? E di emrin e fshatit edhe e di gjithë shka, po unë tani nuk jam i lidhur me të, po Zumri Bareu, taksisti cili e ka quar po. Për herë të parë, vitin e kaluar në Maqedoninë, lidhje të cilën ne kemi bërë nga Tirana, nga studio me Zumri Bareun. E qartë, e vërtet, unë e kam telefonuar nga kjo studio, ai ka të rëguar që vëndi ku e ka lënë, por ajo që realisht po më gëzon me zditën e sot më është që ju ndodheni aktualisht në Maqedoninë e Veriut dhe keni marrë disa informacione, po. Informacione që do t'i verifikoni, po. Do shkoni edhe në Kumanov, të ka i manastir po. Ku dyshohet se mund të ndodhet vllai juaj. Megjithëse është tepër e vështirë sepse manastiret në mënyrë strikte nuk japin të dhëna dhe është tepër e vështirë të marrësh informacionet ç'bëhet brenda manastirit. Por gjithsesi duhet verifikuar zoti Bujar në informacionet që un kam, por nuk di të them nëse jam e saktë, dëshmitarët e Jehovajt nuk përdorin manastiret. Ata predikojnë për familje. Kanë disa zyra që organizojnë disa mbledhje, por unë nuk e di që dëshmitarët i Jehovajt frekuentojnë manastire. Duhet verifikuar sakt, por gjithsesi ne po e bëjmë publike mes ditën e sotme me shpresën që ndiqemi nga shqiptarët e Kumanovës dhe dikush që mund ta njohë Latif Kojku, ndashumisht 65 vjeçari nga Librazhdi, mund të na ndihmojë me informacione pasi dyshohet që ky 65 vjeçar ndodhet në Maqedoninë e Veriut dhe konkretisht dyshohet se mund të ndodhet në një manastir në zonën e Kumanovës. Zoti Bujar. Ne do vetemi bashkë në kontakt për gjitha informacionet që ju do merrni në Maqedoninë e Veriut, por edhe për të gjitha informacionet që do vinë në studion e emisionit pa gjurmë. Po, të falenderoj. Do të kem kontakt në kontakte me ju. Të falenderoj zoti Bujar. Do jap të dhëna, faleminderit. Të falenderoj dhe nana juaj. Ta uroj me zemër që të arrish sa më shpejt në gjurmët e vllajt. Regjia edhe një herë të më japi fotot e Latif Kojkut, 65 vjeçari nga Librazhdi dashumish, i cili është larguar nga vendlindja e tij, konkretisht në datën 30 qershor të vitit 2022 drejt Maqedonisë së Veriut dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjarët e tij. Kjo është fotoja e Latif Kojkut duke u bërë thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Të përqëndruar në Kumanov, nëse e njohin, mos të hezitojnë. Të lidhen me studion e emisionit pa gjurm, dy numra që kanë poshtë kontaktit, poshtë televizorit të tyre, do të jetë redaksia që do t'i përgjigje të gjitha telefonatave. Nga Latif Kojku, do të kalojmë tek Xhelo Peçini, një 61 vjeçar nga Lushnja, i cili ka humbur kontaktet me familjen për para 2 viteve, konkretisht në 2 tetor të vitit 2021. Ndërkohë që regjia na ka ndihmuar më njëherë me pasaportën televizive të Xhelo Peçinit, Itali ka qenë vendi, gjurmët e fundit, ka folur për herë të fundit me familje në datën 6 tetor të vitit 2021. Kush është historia e Xhelo Peçinit, çfarë dyshojnë familjarët, le të ndjekim një material që kemi përgatitur. Të dy kanë bashkëtuar që prej vitit 2003, prindër të dy fëmijëve, çifti nga Durrësi pas 19 viteve nuk janë më bashkë. Burri vendosi të braktisë gruan e tij Manjolën, si dhe vajzat, tetorin e vitit 2021. Xhelo Peçini fiku telefonin për t'u larguar përfundimisht drejt Italisë dhe këtë familjarët e mësuan pak ditë më pas.
Iadi telefonon njërën nga vajzat për t'i thënë se ndodhej në lushnje, por pa dhënë sqarime mbi arsyen e largimit. Një vit më pas, Xhelo vendos të thyej heshtjen duke i pranuar sërish të bijës, se tashmë ai kishte ndarë mendjen të mos kthehej, sepse kishte nisur bashkëjetesën me një tjetër grua. Ai kishte braktisur përfundimisht familjen në Shqipëri. Me këtë veprim, 61 vjeçari i jep fund bashkëjetesës pas 19 viteve, dhe pse kjo kishte qenë e dyta në jetën e tij. 61 vjeçari ishte divorcuar kohë më parë kur nisi bashkëjetesën me Manjolën, e cila edhe ajo gjithashtu vinte nga një martese dështuar. Me një jetë të koklavitur, çifti dukej se kishte gjetur mirëkuptimin për ta pranuar njëri tjetrin edhe me historitë së shkuarës. Kjo gjë, edhe pse zgjati gjatë në kohë, nuk mundi të rezistoj kohës. Me sa duket këtë herë Xhelo e kishte planifikuar mirë largimin e tij, bashkëshortja kishte nuhatur edhe kohë më parë, se diçka po ndodhte pas krave të saj. Burri justifikoi se po shkonte të punonte në ndërtim, ndërkohë që një pjesë të mirë të kohës e kalonte duke takuar një tjetër grua, e njëjta që do të bëjë partnerja e tij e ardhshme me të cilën sot jetojnë bashkë në Itali. Kur kanë kaluar afro 2 vite nga kjo ngjarje, veprimet e teatrit, e bia nuk munde do t'i justifikoj. Ajo në çdo moment e kërkon me lot në sy, e për hir të saj, një lutje ka edhe nëna e vajzës. Manjola i kërkon Xhelos të kthehet edhe pse prej 2021-shit, ajo nuk e ka parë më. Kjo është historia e Xhelo Peçini, dashurmiq, 61 vjeçari nga Lushnja, që ka humbur kontaktet me familjen në 6 tetor të vitit 2021 nga Italia. Kush ka informacion, kush e nje është i lutur të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurm. Nga Xhelo Peçini, nga Lushnja, do të zhvendosemi sërish në Elbasan, dashurmiq, do të jemi tek Renato Hamza. Shumë telefonata ne presim çdo ditë në redaksin e emisionit Pa Gjurm, ku na pyesin se çfarë po ndodh me historinë e Renato Hamzës dhe nëse ka dalë analiza e ADN-s për eshtrat e gjetura në zonën e Librazhdit. Ende nuk ka dalë një përgjigje analizës së ADN-s, ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me nënën e tij, ndërkohë po e risjellim në vëmendje edhe mesditën e sot me historinë e Renato Hamzës. 29 vjeç i bie jetë sot, nëse është shëndoshë mirë, ka qenë 20 vjeç kur doli nga banesa e tij me rrobat e shtëpisë, me një pal pantallona të shkurtra, me një pal shapka dhe ka qenë 29 qershor vitit 2014 përpara 9 viteve që Renato Hamza ka humbur çdo lloj kontakti me familjen e tij nga qyteti Elbasanit dhe pse dyshohet se ai u rrëmbye nga persona ende të panjohur për familjen. Familja e Renato Hamzës ende nuk ka asnjë përgjigje nëse eshtrat e zhvarrosura nga autoritetet në varrezat publike të Librazhdit nëntorin e vitit 2022 i përkasin apo jo 21 vjeçarit të zhdukur në vitin 2014. Punonjës të policisë, krimeve dhe mjekësisë ligjore kanë ardhur dhe kanë zhvarrosur eshtrat e këtij trupit pa jetë. Pasi do të bëhet një krahasim i ADN-s së këtyre eshtrave dhe nënës Renato Hamzës. Prokuroria e Elbasanit riapi hetimet kur pas zhvarrosjes së eshtrave të paidentifikuara nga mbetjet kockore u morën kampione ADN-je me dyshimet e forta se i përkasin të riut nga Elbasani. Unë e kujtoj fare mirë në 2019-ën kur ti ke qenë në studion e emisionit Pa Gjurm, më ke treguar pikërisht për këtë trup të paidentifikuar që gjetur dhe është i thërritur atko nga policia. Jo se më ka thërrit as policia as prokuroria. Kam tentuar unë vet, kush e di sa herë, derisa më morën jo një herë, po dy herë më kanë marrë ADN-n, edhe kur nuk më sollën një përgjigje. E megjithëse këtë gufom që ishte gjetur, e varrosën pa i bërë një ADN-n. Edhe nëse ishte kjo gufom para 8 viteve, askush nuk e mori të bënte një analizë. Trupi është varrosur tani, përpara pak ditëve. Po çfarë mund të shohun? Çfarë mund të njohun kur aty janë vetëm eshtra? Jo, ti nuk mund të identifikosh. Unë nuk jam ekspert, edhe një ekspert dhe pas bërë ADN nuk mund ta përcaktoj kush është. Shtatorin e një viti më parë, arrestimi në Kolumbi i Denis Klironomit, të njohur me pseudonimin Gucci, risolli në vëmendje një dosje të vjetër, atë të rrëmbimit dhe zhdukjes së këngëtarit të Tallavas, Renato Hamza. Burime pranë grupit hetimor bëjnë me dije se ka dyshime të forta se këngëtari i muzikës tallavare Renato Hamza mund të jetë ekzekutuar nga një grup kriminal që operon në zonën e Shqipërisë së Mesme, pasi për të riun kanë pasur dyshime se mund të ketë qenë dëshmitari një ngjarje kriminale që ky grup kishte kryer. Me rihapjen e hetimeve, prokuroria e Elbasanit ka mundur të sigurojë indicet e reja, çka ka shtyrë që të marrë edhe vendimin për zhvarrosjen e skeletit të gjetur.
Djali aty thjesht ishte një lokal bas lotësh. Ka hyr, ka blerë një loto e ka dalë. Këtë e mendoni ju apo ju ka thënë atko djali? Tu kam qenë, unë kam blerë një loto, tha, dola, tha. Mbas dhe sa minuta u habit djali, tha, që ka bërë një vrasje këtu, tha. Nuk është rritur asnjë Renato nga policia? Asnjë. Ndërkohë që veprimet e ndërmarra 4 muaj më parë nga autoritetet ndezën shpresat se mund të shkohet në zbardhjen e fatit të 21 vjeçarit Renato Hamza, ende familjarët nuk kanë asnjë përgjigje konkrete. Ndërkohë që afati 45 ditor për dhënien e përgjigjes pas marrjes së kampioneve të ADN-s ka kaluar. Mirë, me historinë e Renato Hamzës dashumish, ne kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar sërish bashkë nesër live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë miru pafshim.